jep përshtypjet gabume për kafshët. Shemu zakonisht maca paraqitet si e keqe, e miu si i mirë. A realisht do thot, prej macave, s'ka kuni fardami shtëpia tona. Pra dhe fetarisht, ato janë të pasër ta, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inne hunne min tawafin alaikum tawafat. Ato macat janë vizitore të rregullt të shtëpijave tuja, edhe janë të pasër ta. Kurse miu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka qytë fuajsika. Do thot, kafsh e dëmshme, keqëbërëse, fasike. Mirë po, në filmat vizatimor, si të mos të Tom i Gjeri, zakonisht mi u deli mirë e inteligente i menqëm, e maca deli keqë, për shemë. A realitit është ndryshe, se maca është e mirë, edhe është dhe të shëpjake, edhe këtë njëzit të dojnë, edhe mi u është i gërdiqëm, ma spaku, dhe më dhënë. Edhe në mërë gjithë në edhin, domin që e shëtën mitë në shtëpia tona, nëse gjindën dhe egzitojnë ato.